Në 15 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Kosovës, kryetari Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj u nderua me titullin qytetar nderi nga komuna e Prizrenit. Kryebashkiaku Veliaj u zotua se do të kontribuoj më shumë për Prizrenin. Ndjen një obligim që për vetë se të vej përpara punët e mia, punët e qytetit Tiranës, ta mbaj gjithmonë një hapësirë të kohës time, të energjisë time për ta promovu Prizrenin. Edhe më vjen mirë, është një lajm i jashtëzakonshëm që sot Prizreni, kryeqyteti historik, kryeqyteti multifetar, multietnik, është bër një qendër gravitetit. Ne mund të kemi punë të ndryshme, mund të kemi vokacione të ndryshme, mund të kemi parti të ndryshme, ama për disa qëllime ne punojmë bashkë. Kryetari i komunës së Prizrenit, Shaqir Totaj, vlerësoi kryebashkiakun Erjon Veliaj për transformimin e Tiranës. Dallohet si kryebashkiak i Tiranës me një qasje proaktive, me një energji pozitive, me një leadership modern, i cili na bën krenar të gjithëve neve që jetojmë në Kosovë, në Prizren, po edhe kudo në Shqipëri. E keni pa Tiranën se si është transformu. Me rastin e pavarësisë së Kosovës, kryetari Bashkisë së Tiranës mori pjesë dhe në humazhet në varrezat e dëshmorëve në Lendovicë të Prizrenit. 15 vjet mund të jetë moshë vogël, moshë adoleshence, po kur mendon që këto 15 vjet janë aspiratat e qindra viteve, sakrificat e mira njerëzve, atëherë këto 15 vjet kanë shumë shumë kuptim se sa vetëm koha që ka kaluar. Kosova pikërisht është themeluar në sakrifica, është themeluar në jetë rinore. Të atyre që ishin kulmin e energjive të tyre, në kulmin e ëndrave të tyre dhe lanë gjithçka për këtë tokë të shenjtë, meritojnë të parë të respekt. Kështu që respekt për dëshmorët qofshin gjithmonë të paharruar. Ndërkohë kryebashkiaku i Tiranës solli në vëmendje se disa prej pikave më të vizituara në kryeqytetin e Shqipërisë mbajnë emra të personaliteteve të Kosovës.